Shefi i diplomacisë italiane Luigi Di Maio pas takimit që realizoi sot në Shkup me homologun e tij nga Maqedonia e Veriut Nikola Dimitrov, deklaroi se hapja e negociatave nuk guxon të ngadalësohet pa dallim nëse bëhet fjalë për metodologji të vjetër ose të re të negocimit, pasi sipas tij këtu bëhet fjalë për vullnet politik. Di Maio ka përshëndetur tentimet që të miratohet ligji për prokurori publike në kuadër të tentimeve të vendit në luftën kundër korrupsionit, duke thënë se ky nuk është kusht për hapjen e negociatave, por për cilë sinjale të mira në BE. Vendi këto ditë punon në një reformë të madhe, miratimin e ligjit për prokurori publike. Ajo nuk është kërkuar si kush direkt i hapjes e negociatave me BE-n, por Maqedonia e Veriut e bën atë në shenjë të vullnetit të mirë, përkatësisht si shenjë se mundemi t'i bashkojmë forcat dhe përpjekje tona dhe së bashku të punojmë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe t'i tregojmë vendeve që presin të antarsojnë në NATO se lufta kundër korrupsionit është shumë e rëndësishme. Ndërkohë, Dimitrov, duke folë për hapjen e negociatave, tha se zhgënjimin nga mospasja e vendimit në tetor e kanë shëndruar në motiv të ri që të gjithë faktorët në shtetë të punojnë më shumë dhe me përkushtim më të madhë në agendën e reformave. Se qini dhe ka metodologi. Ne duhet si që thot populli, tani t'i fryme dhe kosit. Elementet për sukses të përbashkët janë këtu, duke se metodologia ka mundësuar sinjale pozitive, të lëviz tër procesi. Vjen raportin nga komisioni për të dy dosjet, edhe për atë Maqedonisë së Veriut, edhe për atë Shqipërisë. Mendoj se do të jenë shumë gabim i madh strategjik nëse atë mundësi nuk e kapim edhe ne në rajon, por edhe vetë Bashkimi Evropian. Sot është ditë historike për vendin, duke marrë parasysh se në kuvend do të përfundoj ratifikimi protokollit për antarësim në NATO. Dimitrov falenderoi homologun e tij italian për përkrahjen e vazhdueshme të Romës lidhur me realizimin e qëllimeve strategjike NATO dhe BE, ndërsa dy diplomatët u pajtuan se hapja e negociatave aderuese do të sjellë dobi të shumë fisht për vendin, rajonin dhe BE-n.